Universiteti i Shkodrës Luiç Gurakuqi nderoi profesorin e njohur Vebihoti në 80 vjetorin e tij të lindjes me një konferencë shkencore kushtuar jetës dhe veprës së tij si pedagog me një kontribut të gjatë shoqëruar me një sër artikujsh dhe botime shkencore. Profesor Vebihoti një figurë ikon që i ka dhënë shumë universitetit, intelektualizmit shqiptar dhe emancipimit arsimor dhe shoqëror. Profesor Vebia ka punuar më shumë se gjysmë shekull si pedagog në Universitetin e Shkodrës, ku është shuar, jo vetëm si mësimlëns, por edhe si studius, e si drejtus, duke afirmuar veten si një personalitet shumë nderuar. Për punën, seriozitetin dhe profesionalizmin, profesor Vebio ka marrë një sër titujsh dhe vlerësimesh, si profesor emeritus, urdhnin në infrashëri i artë, titullin mësuesi emeritum dhe medaljen në infrashëri. Si përfaqësuesi Universitetit Europian të Tiranës, profesor Tomi Treska u shpreh se Bashkia e Shkodër dhe Presidenca duhet që të vlerësojnë më shumë profesor Vebihotin për kontributin e tij të gjatë në arsimin shqiptar. Do bënim një thirrje rektoratit të Universitetit të Shkodrës edhe bashkisë që vlerësimi i profesor Vebihut si qytetar dinjitos i Shkodrës mund dhe duhet të vlerësohet edhe me vlerësime të tjera që i kanë dispozicion Bashkia e Shkodrës, përveç faktit që edhe presidenca është treguar deri diku e kursyer me çka na tha profesor Fatmiri për titujt dhe dekoratat që janë atribuar profesor Vebihotit. Profesor Tomor Osmani, e cilëson si një prej studiuesve më të rëndësishëm shqiptar Vebihotin, referuar edhe studimit të tij mbi figurën e Luiç Gurakuqit. Preferojmë të vlerësojmë punën e kryer nga profesor Vebihoti, ky tish studiusi me vullnet fort, shumë i aftë, që figurën e patriotit Luiç Gurakuqi, emrin e cilit më në dhe universiteti i e përshkrojnë në veprën e si përpërmendur me nivel të lartë shkencor, shkruar me kompetencë profesionale, një sukses i autorit. Ky votim shquhet për originalitet, me interes të veçantë shkencor dhe pedagogik e tjerë. Jubilari ynë ka ditë të depërtoj në çdo fosi të veprapëtërisë Gurakuqit, duke analizuar me profesionalizëm pikpamjet e tij pedagogike dhe arsimore për shkollën dhe arsimin tonë kombëtar. Rezerta Draçini, mbesa e profesor Vebihoti, e cila ndoqi rrugën e tij duke qenë pedagoge gjuhësisë në Universitetin e Shkodrës, thotë se figura e tij ishte një busull për të gjithë niprit dhe mbesat e familjes. Është një përzierje ndjenjash, gëzim, krenari, mirënjohje, përshkushtim, nostalgji, mall. Dhe është rrallë që gjitha këto ndjenja të bashkohen një herë, është ndajon realisht jam duke shijuar këtë. Edhe vetë momenti kur po përgatitej konferenca ishte një emocion më vete. Por mua ishte një ndjesi e veçantë nga dëshmëria me cilën të gjithë organizatorët morën përgatitjen e konferencës. Shihej tek të gjithë vlerësimi i madh që kishin për profesorin, që fatmirësisht është gjaja ime. Por ne, niprit dhe mbesat, profesor Vebia në fakt është busulla ku orientohemi, është modeli. Por ne, më rëndësishmja, është modeli i njeriu të mirë. Ne kemi mësuar shumë që të jemi njerëz të mirë. Dhe për këtë unë e falënderoj në veçantë profesorin. Profesor Vebihoti falenderoj të gjithë të pranishmit e në veçantë Universitetin e Shkodrës për këtë konferencë shkencore në 80 vjetorin e tij të lindjes, ndërsa dha dhe një mesazh për gjithë pedagogët e rinj. Universiteti i Shkodrës përfaqëson gjithçka për mua. Kam qenë e vazhdon të jenë i lidhur shkretërisht me te. Fillova punën si ideal 23 vjeç dhe dola si jepjak me shkapëndorë. Kam shkrirë dhe kam bindje gjithë forcat, dëshirat dhe aftësitë e mia në shërbim të Universitetit Shkodrës. Universiteti i Shkodrës për ne do të jetë i skalitur për herën kujtesë dhe zemrat tona. Universiteti i Shkodrës është para shkolla e lartë në Shqipëri që vlerësohet me dy vlerësimet më të larta shtetërore prezidenciale që ka Shqipëria, deri komit dhe mjeshtri ma. Ju them, punoni, studioni, mos neglizhoni, mos e lëni sot në për nesër. Frymëzoni va para arsit tuaj. Gjatë konferencës shkencore, referuan edhe njësër emrash të njohur të Universitetit të Shkodrës, duke vënë në pat gjithë veprimtarinë e profesor Vebihotit gjatë karrierës së tij akademike.